Se-și compune? Cam, eu da, și nu. Po. Și pentru mine, și pentru mine, pentru mine. Indiene vestir stima la asta. Mă și vestir stima, că mi-e indiene pe faptul că nu am pus o școală de atât. Po. Edhe nu ca acces për, për njerëzit dhe... Po, duhet ta din që të vin këtu. Po. Ti e vajzë e re dhe mua mbjen mirë që jenë punë, sepse ke diçka të familjes, po ne takojmë të rinë pa fund që janë pa punë, që vuajnë, dhe besoj që ndryshimi është jashtëzakonisht i nevojshëm. Problemi është tu, për sa, sa ligjet pronave që kanë bërë ta, po, i ditë shumë mirë. 10 ligje, jo ca, po 10 ligje. Një kundështoj ato që ndryshoj kushtetutje, po, vetëm një ne ndryshoj dhe nuk e zgjidh çështjen në tërsi. Janë, ma hape vetë temën më mirë se sa ta hapja unë, se kjo zonë përgjithsisht preket. Çdo ligj që kanë hartuar e kanë konceptuar që pronari të vuaj, që ti merret prona pronarit, edhe kur mendojnë që ti kthejnë diçka 20% të vlerës dhe ti duhet firmosësh dhe të heqësh të drejtën tënde të pronës ta t'ia lësh shtetit. Ta po bëjnë gjë tani. Po. Qofse di. Ta po regjistrojnë dhe ato që ka qenë toka arë që kanë patur, ta mund t'i regjistrojnë pa ta një që kanë patur në përdorim. Po. Së është drejtë. Nuk është e drejtë. Të pak të me kam unë ai që duhet ta marë, që kanë qenë më shnjofur. Që e ke pasur, po, që e ke pasur të drejtë në njohjes. Ne kemi një juristë shumë mirë që është marrë me këtë çështje, Ledina Mandia, që ka qenë dhe avokate e shtetit. Ledina ka identifikuar 10 tha shumë, pa jo ka identifikuar mbi 25 ligje të cilët do të anullohen. Dhe do të bëhet një paket e plot integrale. Ledina është vetë pronare vjetër në Shkodër, jo në Tiranë, dhe ajo më thotë që dhe ky ligj prek të drejtën kushtetuese të pronës, e cënon. Kësa jave ne do bëjmë prezentimin e planit për pronat. Un card jo këtu ka kalu. Këtu ndodhi paradoksi jashtëzakonshëm. Ndodh paradoksi që janë 5 veta që pasurohen, dhe janë 95% tjerë që vujnë për bukë në gojo, se të marrësh një specë e një patate është mëshirë. Në të thotë se merë i prasë, thotë më ndaj për gjysë. Në mes të Tiranës, në mes të Tiranës. Më në tjendë se ka qka. Po, si shkon puna? Mirë, pa punën. Pa pun? Po, po. S'ke pas pun? Si me pas pun, se vëzër pas pun, të më mundi e se. Po ke shumë, da që zinë, po ke pak, po të mundi e... Me mbi e tu? Po jo, shumë.